Kosova po përballet me një krizë të thellë ku shumë qytetar kanë mbetur pa energji elektrike për orë të tëra. Për të përballuar situatën, qeveria prezantoi masa të reja emergjente që kanë thelbë reduktimin e furnizimit. Por ndonse kompania që menaxhon shpërndarjen e energjisë paralajmëroi se reduktimet do të zgjasin vetëm 2 orë në ditë, qytetarët ankohen se orari nuk po respektohet, pasi kufizimet shkojnë deri në 5 orë. Kryeministri Albin Kurti në një postim në rrjetet sociale sqaroi se këto masa ishin të domosdoshme për të mos rritur koston për qytetarët, ndërsa theksoi se reduktimet pothuajse janë hequr. Çmimet e larta të importit janë pasojë e faktorëve të jashtëm, ndërkaq dobësimi i kapaciteteve është pasojë e shkaqeve të brendshme. Në këtë situatë nuk ka zgjidhje të mirë, ose reduktime të energjisë ose shtrëngtim të energjisë. Shumë herët Kosova është dashur të mendojë më shumë e më mirë, që të mos përfundojë në këtë gjendje të keqe. Me shtimin e likuiditetit dhe subvencionimin e importit, kemi arritur të stabilizojmë furnizimin dhe reduktimet pothuajse janë hequr. Ndërkohë, zëdhënësi i qeverisë për parim Kryeziu deklaroi se edhe pse Kosova i mori të gjitha masat për të përballuar situatën, kriza është globale dhe pasojat janë të pashmangshme. Masa janë ndërmarrë me qëllim të amortizimit të krizës, mirë po kur kriza është globale dhe Kosova për 20 vjet nuk ka arritur që ti përmirësoj kapacitetet e saj që ti përgjigjit konsumit të saj, me do e mos pavarësisht për pjekjeve tona që ajo të jetë sa më e vogël, sa më minimale, pasojat janë gati se të pashmangshme. Ndërkohë një grup qytetar është marshuar në rrugët e Prishtinës për të kërkuar furnizim të rregullt me energji dhe shkarkimin e ministres e ekonomisë Artane Rizvanolli.